νεκτάρι ρομάνς. Πρεζαντών Φοντάτσιονι Κουράνιτ. Gjumaja, dita më e bukur e javës. Gjumaja, simboli unitetit të muslimanëve. Gjumaja, koha e të shkuarit më pranë Allahut. Gjumaja, lulishte me lulet të shumëta e të ndryshme, me të cilat zbukurohet shpirti. Eja një gjdo të gjuma të shëtisim me kopshtin e mbushur me dije dhe të mbledhim bashk nektarin e luleve të saj e të kënaqemi me to. Gjdo dit të gjuma jemi me ju në përmjet emisionit Nektari Gjumas. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të gjithë më shirëshmit më shirëplotit. Për shëndetit të danshur shikuës dhe të gjuës të nderuar të radio televizionit online Drita e Kuranit. Falëndërimet dhe lavdërimet tona ja dedikojmë Allahut të Madhëruar, atij i cili është një dhe i vetëm. As ka lindur kënd, as nuk është i lindur prej kujt, dhe as kush në gjithësi nuk është i barabartë me Allahun. I lartë është ai dhe i lartë është lartë madhëria e tij. Paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut qoftë mbi mëshirën e botëve, mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë pasuesit e rrugës së tij deri ditën e fundit. Paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të gjithë të dërguarit e tij që qoftë i lavdëruar. Shikues dhe dëgjues të nderuar, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit, përshëndetjen e paqes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Dhe të hapim sot nektarin e gjumas me nëse do të triumfosh, meru me të metat e tua. O njëri, mos diskredito as një njëri, sepse Allahu ty të mburon pun edhe me të mëdha. Por meru me të metat e tua, tregohu tolerant ndaj gjendjes e tjetrit, kur puna e ti nuk ka të bëj me ty dhe bëj kujdes, të mos e kalosh jetën duke punuar për të tjerët. Mos bëj tregti me kapitalin tënd për tjetrin, sepse kështu do të shkatërrosh veten tënde. Në të gjitha gjendjet, harrimi i fajeve jo vetëm që sill dënimin më të rënd të Allahut të lartësuar në këtë botë, por shton edhe shkaqet për dënimin në botën tjetër. Nëse meraku i vetëm i robit është jetë nënshtruar e bindur ndaj Allahut të Madhëruar, nëse robi merret me njohjen e mangësive të vetës dhe i qdor nga çdo punë e keqe që e trupuron fen, ai është imunizuar prej sëmundjeve dhe është në mesin e mëshirës së Allahut të gjithë fuqishëm. Prandaj, ai triumfon me diamantet e dobive të urtësisë së shpjegimit. Por nëse njeriu harron fajet e veta, nëse nuk i njeh të metat që ka, nëse ai e kthyen kryet ka ata që ka rreth vetës dhe mbështetet në fuqinë e vet, ai njeri kur nuk shpëton. Do të kalojmë në këto momente te Kurani i përzgjedhur për ditën e sotme. Sot jam dalur tek sure Neml dhe kam përzgjedhur ajetët 64 deri tek ajeti 79. Ju uroj shikim dhe dëgjim të këndshëm së bashku. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirëshmit, mëshirëplotit. A ka më të mirë se ai që zëfill krijimin dhe pastaj ja ripërsërit atë, që ju jep mjet e jetesë nga qielli dhe toka? Vallë, a ka krahas Allahut zot tjetër? Thuaj o Muhammed, sillni provat tuaja nëse ajo që thoni është e vërtetë. Thuaj, askush përveç Allahut në qiell apo në tokë nuk i ditë fshetat dhe as nuk do t'a di se kur do të ringjallet. Vallë, a dim do pak ata për jetën tjetër? Përkundrazi, ata dyshojnë në të, se ata janë të verbër ndaj saj. Dhe mohuesit thonë,
val, a muzë të rinjë gjallëmi në dhe e të rritanë, pasi të jemi bërë dhe, vërtet, neve dhe etërve tanë në është premtuar kjo qysh më parë. Por këto, me gjas, nuk janë tjetër, veç se legjenda të popujve të lashtë. Thuaj, u dhëtoni në përbot e shikoni se si ka qenë fundi i keqëbërseve. Mos u pikolo Muhammed për shkak të tyre dhe mos u ngushto për kurthët e tyre. Ata thonë, kur do të plotësohet ky premtim, nëse ajo që thoni është e vërtet, thuaj, mbase mund të jetë pas shpinës suaj ajo që doni të shpejtoni. Në të vërtet, Zoti yt është bamirës i madh i njerëzve, por shumica e tyre nuk janë mirënjohës. Pa dyshim, Zoti yt dhe atë që fshin zemrat e tyre dhe atë që shfaqin haptazi. Ska zgjë të fshehtë në qiell dhe në tokë që të mos jetë shënuar në librin e qartë dhe uhi mahfudh. Një mend, ky Kurani u tregon bijve të Izraelit shumë nga çështjet për të cilat nuk pajtoheshin dhe natyrisht është udhërrëfyes dhe mëshirë për besimtarët e vërtet. Nuk ka dyshim se Zoti yt do t'i gjykojë ata me drejtësi. Ai është i plotfuqishëm dhe i gjithdijshëm. Prandaj, mbështetu tek Allahu. Vërtet, ti je në të drejtën e qartë. Shikues dhe dëgjues të nderuar, ky ishte përkthimi i ajeteve të surës Neml nga ajeti 64 dhe mbyllëm me ajetin 79. Do të vijoj me temën e ditës për sot në Nektar i Xhumas, ku sot do të sjell temën mos ju qas asaj për të cilën nuk e dijeni. Do të flasim sot rreth temës së shumë të rëndësishme për çdo njeri, pasi secili nga ne është përgjegjës për veprat e tij. Për çdo gjë që bën njeriu ose ka shpërblim ose ka dënim, dhe përgjegjësia shkon deri aty sa edhe pjesët e trupit tonë dhe të dëshmojnë dhe kanë përgjegjësi për to. Kjo tem bëhet më e qartë në këto ajete kuranore, ku Allahu i madhëruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, mos u qas asaj për të cilën s'ke dijeni, pasi përveshin, syrin e zemrën ka përgjegjësi. Mos ec në për tokë duke u mburrur, sepse as ti nuk mund të qash tokën, as nuk mund të arrish lartësinë e maleve. Lexojmë në surën Isra, në ajetin 36 dhe 37. Në këto dy ajete, që janë objekt studimi i temës sonë, shikues dhe dëgjues të nderuar, do të njihemi me disa dispozita për të cilat njeriu duhet të jetë shumë i kujdesshëm pasi për çdo gjë që bën dhe vepron ka përgjegjësi. Ajetet e vënë theksin mbi dispozitat shumë të rëndësishme. E para, në rast të parë, muslimani në të gjitha punët duhet të veprojë sipas diturisë, madje dituria të jetë pararoja e tij në të gjitha veprimet, ashtu siç urdhëron ajeti dhe thotë: mos u qas asaj për të cilën s'ke dijeni. Për punët tuaja personale, për gjykimin e çështjeve të njerëzve, në dhënien e dëshmisë, madje për punët personale, patjetër të udhëhiqesh vetëm prej diturisë, jo për ndonjë gjëje tjetër. Bazuar mbi këtë urdhër, pra rregull të Kuranit Kerim, kuptimi i ajetit ka një shtrirje shumë të gjerë, pasi s'ka asnjë argument që të vërtetojë atë që kanë thënë disa interpretues të Kuranit, të cilët e kushtojnë kuptimin e kësaj fraze të ajetit vetëm me çështjet e lartë përmendura. Nga ana gjuhësore, folja urdhërore la takfu do të thotë ndjekja e një sendi, por dihet se punët që ndjekim nuk kanë ndonjë cak ku ne të ndalojmë. Prandaj, edhe ndalimi i ardhur në këtë ajet i përfshin të gjitha punët për të cilat njeriu s'ka dijeni. Nga sa u tha, bëhet e qartë se dituria në holësi rreth punës është baza për njohjen e çdo sendi dhe çdo pune.
veç kësaj, supozimi, hamendi ose dyshimi nuk e zën vendin e diturisë në asgjë. Prandaj, kushdo që mbështetet në gjërat të tjera dhe jo të dituria, në të vërtet, ka vepruar në kundërshtim me ligjin e qartë islam. Thënë ndryshe, as fjalët që thuan lart e poshtë, as krahasimet e marra me mend, as njoftimet jo taksative dhe me burim të dyshimt, nuk mund të jenë kriteri matës, as për gjykimin, as për dëshmin, as për punën. Në vijim ajeti e shpjegon përse nuk duhet të ndjekur puna për të cilën s'ke dijeni dhe thot, pasi përveshin, syrin e zemrën ka përgjegjësi. Pyetja me të cilën ballafaqohen organet e përmendura në këtë ajet, ka të bëjë me përgjegjësitë që kanë ato ndaj punëve. Veshja është përgjegjës për fjalët e dyshimta dhe të pavërtetuara. Syri është përgjegjës për pretendimet e njeriu, se ai ka parë, megjithëse në të vërtetë nuk ka parë asgjë. Po kështu, edhe zemra mban përgjegjësi për mendimet e gabuara që hyn në dispozitat e gabuara. Disa interpretues të Kuranit kanë thënë se përgjegjësia për të cilën flet ajeti i nderuar bie vetëm mbi persona dhe jo mbi organet. Por shumë ajete të tjera të Kuranit familjarë tregojnë qartë se vetë organet do të pyeten ditën e gjykimit, ashtu siç thotë ajeti 21 të surës Fussilet, dhe do të përgjigjen për ato që kanë bërë. Prandaj është e pakuptim të kalohet përgjegjësia e përmendur në ajet prej organeve mbi personin që i ka ato. Përsa i përket faktit që ajeti ndërshkisat e njëri të flet vetëm për veshin, syrin e zemrën, dëgjimin, shikimin dhe mendimin, kjo është fare e qartë, pasi burimi për informacionin që merr njeriu me ndërshkisave, është dëgjimi e shikimi. Mësim për vërtetimin e sistemit shoqëror. Ajeti i lartë përmendur e vëtheksin mbi njërën prej bazave më të rëndësishme të jetës shoqërore. Nëse kjo bazë do të zbatoj me kujdesin e duhur, me të gjitha avullësit, me siguri do të çrrënjosë shkatërimi që vjen prej fjalëve të pavërteta që qarkullojnë, prej vendimeve gjyqësore të nxituara, prej hamendjeve boshe, prej gënjeshtrave dhe prej të tjerave të ngjashme me këto. Por, nëse do të veprohet në kundërshtim me urdhrin e ajetit, me siguri që në të gjitha marrëdhëniet shoqërore do të sundoj anarkia e plotë, sepse aty ku veprohet sipas hamendjes dhe ku mungon besim mes individeve, nuk do të gjendet në asnjë person që të mos dyshojë për tjetrin, por rrëdhoi pozita e individit në shoqëri është gjithmonë e rrezikuar. Për të gjitha këto vërejmë sa ajetet kuranore dhe transmetimet islame e vënë theksin dallueshëm mbi këtë çështje, ja disa prej këtyre ajeteve e transmetimeve. Ajeti 36 i surës Yunus i kritikon rënd ata që ndjekin hamendin e supozimin, ma dje e bëjnë hamendin e supozimin e talon për bindje të tyre. Mirë po, ajeti thot, shumica atyre nuk ndjekin gjë tjetër përveç supozimit, por supozimi s'ka asgjë të përbashkët me të vërtetën. Ajeti 23 i surës Nejm e konsideron supozimin në shkallën e ndjekjes së dëshirave dhe thot, ata i dytarët ndjekin vetëm supozime dhe atë çka duan vetë. Në një hadith të dërguarit të Allahut, profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, lexojmë: "Ruhuni shumë prej supozimit, sepse supozimi padyshim që është gënjeshtra më e madhe." Gjithashtu, në transmetimet islame nga dietarët e mëdhenj të Islamit lexojmë: "Prej të vërtetave të besimit është që mendja jote të mos dalë para diturisë tënde, dhe ti nuk e të drejtë të flasësh për çfarë të duash, sepse Allahu i lartësuar dhuron e thot, mos u qas asaj për të cilën s'ke dijeni e tjerë." Prej këtij grupi ajetësh kuranore, transmetimesh e hadithesh del qartë dimensioni i gjoni përgjegjësisë që bie mbi syrin e mbi veshin, si dhe mënyra si Islami ndalon njeriu duke i thënë, mos flit për punë që nuk i ke dëgjuar, ose rreth të cilave s'ke dijeni, as mos flit për gjëra që nuk i ke parë, në një kohë kur matësi e peshuesi i vetëm është dituria dhe jo ndjekja e supozimeve, e iluzioneve dhe intuita. Mos u mbështet mbi dyshimin e mbi fjalët që thot lart e poshtë, sepse
mbështetja në burime të tilla që në efekte të rrezikshme për jetën e individit dhe të shoqërisë. Këto efekte të rrezikshme në mënyrë të përmbledhur po i rendisim si më poshtë. 1. Mos mbështetja në dituri, por në burime të tjera qon në ngrënjën e të drejtave të individëve dhe në dhënien e të drejtës atij që nuk i takon. 2. Mbështetja mbi supozimin dhe të ngjashmet me supozimin, që në ekspozim shumë të madh ndaj rrezikut të dinjitetit të njeriu të besimtar, gjithashtu paplëson entuziazmin dhe hodhin e njerëzve të sinqert. 3. Mbështetja në gjëra të tjera dhe jo të ditura, qon në përhapjen e fjalëve të pabazuara. 4. Mbështetja te supozimi dhe të ngjashmit me to, qon në eliminimin e kapaciteteve të njeriu për të shikuar çështjet në një tësi, për të bërë studime dhe për të hetuar. Nga ana tjetër, e bën njeriu aq naiv sa çdo gjë e vërteton dhe beson në shpejtësi. 5. Mbështetja në gjëra të tjera dhe jo të ditura prish marrëdhëniet miqësore të ngrohta që kanë njerëzit me njëri tjetrin në shtëpi, treg e në qendrën e punës dhe bën që disa të mendojnë keq për disa të tjerë. 6. Mos mbështetja te dituria, por në gjëra të tjera prish te njeriu mundësinë e pavarësisë së mendimit dhe bën atë pre të mendimeve dhe të teorive të shturura. Dhe 7. Mos mbështetja te dituria, por në gjëra të tjera është një bazë për të nxituar në përzjedhjen e sendeve dhe në gjykimin e të tjerëve, por që me pas sillim pendim e dështim. Shikues dhe dëgjues të nderuar, kjo ishte pjesa e parë e temës, pra po flasim pikërisht mos u qas asaj për të cilën s'ke dijeni, do të kemi mbutur për pak sekonda së bashku dhe jo me pjesën e dytë të kësaj teme. Qëndroni me ne në Nektari i Xhumas. Në këtë pjesë të dytë të temës sonë do të cilëm dy pika tjera të rëndësishme, ku do të nisim me supozimet dhe rruga e luftimit të tyre. Këtu shtrohet pyetja, si ta ruajmë veten dhe shoqërinë tonë që të mos bëhemi prej këtij zakoni të gabuar ndjekjes së supozimeve që siç dihet ka përfundime shumë të hidhura. Përgjigja për këtë pyetje kërkon një studim të gjatë, por do të theksoj vetëm tre gjëra kryesore. E para, është detyrë të paralajmërojmë njerëzit për pasojat e hidhura që sjell ndjekja e supozimeve dhe mos ndjekja e diturisë. Gjithashtu, duhet i paralajmërojmë për rezultatet shumë të këqija që vijnë prej ndjekjes së supozimeve. E dyta, është detyrim të përkushtohemi në ndjekjen e rrugës islame dhe të japim gjallëri kësaj rruge në jetën e njerëzit. Rruga islame tregon njerëzit se ai vazhdimisht është në ndëshkimin e Allahut të madhëruar, i mëson njeriu se vetëm Allahu është dëgjuesi i çdo gjëje dhe shikuesi të gjitha sendeve. I mëson njeriu se vetëm Allahu ka dinin të plot për qëllimet dhe për gjërat e brendshme të njeriu, ashtu siç thotë ajeti 19 i surës Al-Kafir. Ai ka dinin edhe për veshtrimin në cepin e syrit, si dhe për atë çka fshehin zemrat. E treta, është detyrë të udhëzohet në rrugën e drejtë niveli mendor dhe kulturor në jetën e muslimanit dhe të muslimanës, sepse ndjekja e gjërave dhe mos ndjekja e diturisë është cilësi karakteristike e ignoranteve, të cilët sa po dëgjojnë të thuhet një fjalë që qarkullon ndër njerëz, më njëherë besojnë dhe e marrin atë për të mirë qenë, madje bëjnë rregull e bazë për të gjykuar punët dhe e marrin si kriter matës për mendimet e tyre. Të kalojmë tek pika 2, vese të rrezikshme. Ajeti në Vijim bën thirrje të luftohen rruga e mburrës dhe krekosja, pra i ndalon besimtarët prej këtyre dy veseve, ashtu siç i flet në veten e dytë të dërguarit të Allahut, profetit Muhammed, ku i thotë: "Mos ec në portok duke u mburrur." Pse? Kështu, sepse ti as nuk mund ta çash tokën, as nuk mund ta arrish lartësinë e maleve. Këto fjalë të ajetit theksojnë sjelljen e mendjeve dhe imve kapadajnj, të cilët edhe kur ecin shkelin me forcën mbi tokë, me qëllim që të tërheqin vëmendjen e njerëzve, madje e ngren kokën në drejtim të qiellit si shenjë e superioritetit të tyre të rrem, që ata pretendojnë se e kanë në mesin e njerëzve. Pikërisht kësaj kategorie ajeti thotë
sepse ti as nuk mund ta çash tokën, as nuk mund ta arrish lartësinë e malëve. Njerëz të tillë janë të ngjashëm me një milingon që ecën mbi një shkëmb të madh, duke përplasur këmbët e saj mbi shkëmbin, por shkëmbi tallet e qesh me të, me koktrashësinë e saj. Kështu që edhe ti o mendje madh o kapadai, sa do të ngresh kokën lart në drejtim të qiellit, a mund të jesh i lartë si malet? Ti o mendje madh, çfarëdo që të bësh, nuk mund të ngrihesh më shumë se disa centimetra më lart. Du të di se as malet s'janë asgjë në krahasim me globin toksor. Madje edhe vetë globi toksor nuk është më shumë si një brims në tërësinë e botës së ekzistencës. Atëherë, pse o njeri, ekziston kjo mendimasi e krekosjet e ti? Është shumë kuptim plot e fakti që Kurani është famë lart në këtë çështje, nuk i studion këto vese të brendshme e të rrezikshme, mendimasinë e krekosjen në kuadrin e të konstruksionit të njeriu dhe të ekzistencës së tij. Por Kurani tekson këto vese të shëmtuara nëpërmjet gjurmëve që lën në sjelljen e njeriu. Kurani famë lart flet për mënyrën si ecën mendjemadhi, çka tregon se mendimasia e krekosja madje edhe në formën më të ulët, qoftë edhe në raste të rralla, konsideron vese të ulta të trupshme, sa do i vogël e pjesëshëm dhe ndikimi i rezultatit të këtyre veseve. Gjithashtu, ajeti tregon se cilësitë e brendshme të njerëzit dalin në shesh, do apo nuk do njeriu, nëpërmjet punëve dhe veprimeve të tij, për shembull, nëpërmjet ecjes, shikimit, fjalës apo nëpërmjet shembujve të tjerë si këto. Pikërisht për këtë shkak, dhe detyrë për ne që kur ballafaqohemi qoftë edhe me një dukuri ose me efektin më të vogël të këtyre veseve, du të dim se rreziku është afruar dhe se këto vese të urryera, pra mendimasia apo krekosja, kanë bërë fole në shpirtra tanë, prandaj bë detyrim që të luftohen me njëherë. Mendimasia dhe krekosja janë përmendur edhe në sure të tjera të Kuranit Kerim, si për shembull në surën Lukman, ku mendimasia e krekosja janë të refuzuara dhe të papranueshme. Përse? Sepse krekosja është burimi i largët prej Allahut dhe prej shpirtit të shëndosh, është kap për gabim në marrjen e vendimeve të gjykimit, është rrugë për humbjen e së drejtës, është lidhje me linjën e djallit dhe rrugë që ndot njeriu me llojit më të ndryshme të fajeve e të mëkateve. Po të hedhim një vështrim të shkurtër në shkrimin të dërguarit të Allahut, profetit Muhammed, do të lexojmë se ai kurr nuk lejonte që kur ishte ecur mbi kal, dikush tjetër të ecte para tij në këmbë, por i thoshte të shko deri në filan vend dhe unë do të arrij aty në atë vend. Në të vërtetë, ecja me këmbë para tij, që po ecën kaloruar, që në krekosjen e kalorësit dhe në poshtërimin e këmbësorit. Gjithashtu lexojmë se dërguari i Allahut, profeti Muhammed, u lëshesh në tokë me kryolësinë më të madhe dhe hante të njëjtin ushqim që hanin ropt. I dërguari i Allahut milte dhitë me duart e tij dhe hipte mbi kafsh pa e vënë asnjë mbulesë. I dërguari i Allahut i ka manifestuar këto sjellje të lavdrueshme në të gjitha gjendjet, në të gjitha qëndrimet e tij. Madje edhe në kohën kur shtroi Mekën e nderuar, ai pati të njëjtin qëndrim. Të gjitha këto dëshmojnë se sjellja e tij ishte një mësim që njerëzit të mos mendojnë se kur arrin ndonjë pozitë të rëndësishme ose kur e realizojnë ndonjë gjë të rëndësishme, të mburren në pozitën e tyre për arritje që kanë bërë, por të bëjnë kujdesje të mos të preken nga mburrja dhe krekosja, ndryshe do të jenë të huaj të largët për njerëzit, veçanërisht për ata që janë të pafuqishëm dhe nuk kanë përkraje. Shikues dhe dëgjues të nderuar, kjo temë që sonë sot është bazuar dhe është përzgjedhur nga komentimi për sosin Kuranit Kerim të autorit Shej Nasr në Karim Shirazi. Në këtë ditë të bukur të xhumat, falenderojmë pafund Allahun madhëruar për mundësinë që na jep, sidomos në transmetimin e temave tona. Falenderojmë të gjithë bashkëpunëtorët, Allahu i shpërblet me mirësi. Një falënderim të veçantë kam dhe për ju, shikues dhe dëgjues të nderuar, Allahu i shpërblet me mirësi për mbështetjen dhe kohën tuaj të vjetër. E lutim Allahun që të na pranoj lutet, duat, namazet për të ditë të xhuma, dhe të gjithë besimtarët musliman të pranoj lutet dhe dhikret e tyre. Duke lënë në shoqërinë ajtë të cilë ton për namazin e xhumas, ndajmë së bashku përshëndetjen e bukur të Islamit, përshëndetjen e paqes, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira Allahut qoftë mbi ju. Ayyuhalladhina amanu
O ju që besuat, kur bëhet thirrja për namaz, ditën e gjumas, esni shpejt për aty ku përmendet Allahu, dëgjojni hutbën, falni namazin, e lini shitblerjen. Kjo është shumë më e dobishme për ju, nëse jeni që e dini. Ashhadu anna Muhammad.